Sa bukur që ke veshur sot, more Quqi. Se je veshur kaq serioz, pa më thuaj. Jam veshur serioz se kam marrë pjesë në një aktivitet. Në një aktivitet serioz? Po, serioz. E ku pas ke qenë kështu? Të da në shkollë ndonjë flet lavdërimi dhe nuk e pas ka marrë vesh unë. Ishte më e rëndësishme se një flet lavdërimi. Të kanë emëruar komandant të klasës dhe nuk e pas ka marrë vesh unë. Po jo, isha i ftuar në një dasëm brëm. Edhe me që më pëlqeu vetja kështu bukur, thash mos t'i heq rrobat fare. Quqi pas ka qenë në dasëm. Prandaj qenë ke kurosur ti kaq shumë. Po, unë mendoj se dasma është një fest kur njerëzit argëtohen. Po pse ti nuk u argëtove? Po, edhe u argëtova, edhe su argëtova, nuk e mora vesh fare. Tani mo çudite, po më tregon njëherë ç'a ndodhi në dasëm? Po, ç'të them, jam pakës kështu si rëmuj nga koka, se u lodha mbrëm shumë, po pash që nusja e kishte një buskuq të kuq, edhe fytyrën të bardhë fare. Po dhëndrin si e kishin lyer Quqi? Po dhëndrin nga ana ti e kishin lidhur me një kollare të madhe, që mu duk si litar, si kur i po i menin frymën. Si kjo që ke vonë ti sot? Edhe kur kërcente, u bë ujë në djersë. Një herë, 2 herë ju afrova dhe i thash, eja të ikim, dasma nuk më duket argëtim i shëndetshëm. Po, a i sikur nuk më kuptoj fare dhe më pak kështu si i çuditur. Nuk të ka dëgjuar Quqi nga që muzika ka qenë shumë e lartë. Po mos ma kujto muzikën fare. Që si ishte muzika? Ishte shumë e lartë dhe unë vura te veshët e mi copa letre, mora edhe një leck që ishte në tavolin, që pash që ishte mbulesa dhe kisha futur në vesh. Vura në vesh edhe një gotë me ujë, edhe një pirun. Çfarë the se s'dëgjoj dhe mirë tani. Po njerëzit e tjerë çfarë bënin Quqi? Kërcenin, thërisnin me zë të lartë, mu dukën të çuditshëm. Ata që kanë kënaqur ore. Po tallu ti, por të them që dasma ishte një torturë. Ato gratë në dasëm kishin veshur ca fustane madhështore, ma morën frymën fare. Quqi, unë kam dyshime. Ti dje nuk e qenë në një dasëm. Po ku kam qenë unë? Ti ke qenë në ato shfaqjet gala, ose ke marrë pjesë në ndonjë karnaval? Qa karnavalet? Karnavalet janë ata njerëzit që dalin në rrugë me kostume kështu të mëdhaja që ta marrin frymën, edhe festojnë me këngë me valle. Jo, ne ishim në një sallë të mbyllur, dasëm vate. Jo, nuk janë karnavalet kështu. Pastaj, po të jenë karnavalet kështu, nuk më pëlqejnë fare. Mua më pëlqejnë shumë karnavalet. Po, ata bëhen largë, ato bëhen në Brazil. Jo, edhe këtu të ne bëhen kërë që di unë. Dalin ata njerëzit me maska, me kitara, këndojnë në rrugë, serenata. Po shumë bukur Quqi. Atere do ta marrim vesh edhe do shkojmë t'i shohim. Unë për vete jam dakord, vetëm se duhet të interesohemi. Duhet të dim se qarë të veshim edhe të pyesim se kur bëhet festa. Atere, për këtë problem do pyes një mikun tim, pa i do ma tregoj tamam të punë. Nuk më lë në baltë kur. Bini që të bini. Ha të shoh një herë se kush më kërkon. Ty nuk ta pret mendja për çfarë do të pyes sot. Jo, nuk ma pret mendja. Ne kemi vendosur të shkojmë në festën e karnavaleve Xhaxhabeni. Por nuk dim se ku zhvillohet edhe qa kostumesh të veshim. Karnavalet. Më në fund një pyetje për të qenë. Karnavalet janë një fest fetare. Ato tashmë janë kthyer në një fest popullore ku përzihen elemente të cirkut, veshje ekstravagante, maska dhe festime në për rrugë.
Karnavalet festohen në vendet që i përkasin besimit katolik. Ato zakonisht zhvillohen gjatë muajit shkurt dhe në mbarim të kreshme së krishterë. Karnavalet e Rio de Janeiro janë konsideruar si karnavali më i madh në botë. Aty marrin pjesë rreth 2 milion pjesëmarrës në ditë. Në vitin 2004, karnavali i Rios tërhoqi një rekord prej 400.000 vizitorësh të huaj. Sipas kalendarit liturgjik, periudha e kreshmës është 6 javë para Pashkëve. Tradicionalisht, gjatë kreshmës nuk ka festa dhe njerëzit nuk hanë shumë ushqime. Sidomos duhet të shmangin mishin, qumshtin, yndyrnat dhe sheqerin. Para se të filloj kreshma, të gjithë hanë ushqime të bollshme dhe konsumojnë pije të ndryshme. Kjo konsiderohet si një ditë feste dhe karnavali e ka fillesën pikërisht këtu. Shumica e karnavaleve u ngjajnë festave popullore që bëheshin në kohët e hershme. Në Itali, mendohet se karnavalet rrjedhin nga festivalet e lashta romake, që bëheshin për nder të Saturnit. Kjo fest quhej Saturnalia. Në Greqi, mendohet se karnavalet e kanë zanafillën tek festat e lashta që bëheshin për nder të Dionisit. Si do që të vej puna, këto festa kanë shumë elemente të ngjashëm me njëri tjetrin. Kanë banketin, barazi të përkohshme sociale, pasi të gjithë pa dallim klase sociale dalin dhe festojnë. Kanë të përbashkët edhe aspektin e besimit. Disa nga traditat më të njohura, duke përfshirë paradat me kostume ekstravagante, janë regjistruar për herë të parë në Italinë mesjetare. Karnavali i Venecias, për shembull, ka qenë për një kohë të gjatë karnavali më i famshëm në të gjithë botën. Në vitin 1797, Napoleoni e shfrytëzoi këtë festë popullore dhe kjo traditë u rivendos vetëm në vitin 1959. Nga Italia, tradita e karnavaleve u përhap në Spanjë, Portugali dhe Francë, dhe nga Franca në Francën e Re në Amerikën e Veriut. Nga Spanja dhe Portugalia u përhap në kolonitë e tyre në Karaibe dhe në Amerikën Latine. Në fillim të shekullit të 19 edhe në Gjermani dhe në Hollandë. Tradita mesjetare që ishte dobësuar për gjatë viteve u ringjall përsëri. Festimet para kreshmës në formën e paradave, me kostume dhe me maska, mbartin gjithnjë simbolin dhe kuptimin që ka kjo fest. Të durojmë sakrificën e kreshmëve. Qoftë edhe përkohësisht të heqim dorë nga kënaqësitë e kësaj bote. Po çfarë do thot karnavale? Fjala karnaval mendohet se vjen nga fjala në italishten e vjetër karn, që do të thot mish. Meqense ngrënia e mishit është ndaluar gjatë kreshmës, besohet se kuptimi i fjalës karnaval vjen nga kjo fjalë. Si të thuash, lam të mirë mish, ose s'kam më mish. Dietarë të tjerë argumentojnë se origjina e karnavaleve vjen nga një festival tjetër romak. Nga festivali me emrin Navigium Isidis, që do të thot Ania e Isidis. Festivali përbëhe nga një parad me maska dhe një barkë e stolisur druri, e cila kthehet në breg të detit për të bekuar sezonin e anijeve me vela. Ka shumë pak dëshmi që shpjegojnë kuptimet e maskave të hershme që janë veshur në Venecia. Një dietar
argumenton se mbulimi i fytyrës në publik ishte një përgjigje unike që bën venedikasit kundrejt hierarkisë së ngurtë të Venedikut të asaj kohe. Burimet e para të dokumentuara që përmendin përdorimin e maskave në Venecia gjenden qysh në shekullin e 13. Këshilli i Madh e ndaloi me ligj vendosjen e maskave. Edhe për kuriozitet, njerëzit e maskuar nuk lejoheshin të luanin kumar. Një ligj tjetër, në vitin 1339, u ndaloi venecianëve të hynin në manastire të maskuar. Ligji gjithashtu ndalonte pikturimin e fytyrës, apo veshjen e mjekrave të rrem, apo të parukeve. Pra në periudhën e fundit të Republikës Veneciane, veshja e maskave në jetën e përditshme ishte shumë e kufizuar. Kjo situatë ndryshoi vetëm në shekullin e 18. Maskat veneciane janë vërtet shumë të bukura. Por unë do t'ju tregoj vetëm disa prej tyre. Maska Columbina është një gjysmë mask. Ajo mbulon vetëm syt, hundën dhe faqen e sipërme. Shpesh është e zbukuruar me argjend, kristale dhe pupla. Ajo mbahet në fytyrë me një shkop ose është e lidhur me një fjongo, si shumica e maskave të tjera veneciane. Kjo mask e ka marrë emrin nga një personazh i komedive të asaj kohe. Columbina ishte një shërbyse në një komedi italiane, shumë e pëlqyer për breza me radhë. Thuhet se kjo mask u bë posaçërisht për një aktore, e cila nuk donte ta mbulonte plotësisht fytyrën e saj të bukur. Maska Moretta, që do të thotë zonja e zezë, ose muta serveta, shërbëtorja me mece, është një rip i vogël kadife në ngjyrë të zezë me formë ovale. Vrimat e syve i ka të mëdha dhe nuk ka buzë apo gojë dhe vishe nga gratë aristokrate. Ajo nuk kishte gojë nga mund të nxirret zëri, prandaj quhet me mece. Ndonjëherë në fundin e saj vendoset një tyl. Maska Medico ose maska e doktorit ka portret me sjep të gjatë dhe është nga më të çuditshmet. Edhe pse ajo nuk ka filluar si maskë karnavalesh, por si një metodë për parandalimin e përhapjes së sëmundjes. Dizajnin e bukur dhe të frikshëm e ka origjinën nga mjeku francez i shekullit të 17, Charles Delorme, i cili miratoi këtë masë së bashku me masa të tjera sanitare. Maska është shpesh e bardhë, e përbërë nga një skep, e mbuluar me disje kristali në vend të syzeve, duke krijuar një efekt të frikshëm. Maska shoqërohej me një kapel të zezë dhe mantel të gjatë të zi, doreza të bardha dhe një shkop, në mënyrë që ai mos t'i prekte me duar, po të përdorte shkopin. Ato shpresonin se këto masa do të parandalonin kontaktet me sëmundjen. Po kjo është zbulim, Gjuqi. Të dëm barku ty. Po, Po jore, nuk të dëm se ke frik nga doktori. ne sa po zbuluam një ilaç kundër sëmundjeve. Do me thonë, edhe ne jemi shpikës, Gjuqi. Ke të drejt. Nga ajo mask nuk do sërmure asnjëri s'do vinte te mjeku. Maska Volto, ndryshe nga Moretta, mbulon gjithë fytyrën. Ka raste kur është vetëm e bardhë, po ka raste kur është e zbukuruar. Me këtë mask nuk hahet dhe nuk pihet, sepse goja e saj është e mbyllur. Në pjesën e pasme ka një fjongo dhe shoqërohet edhe kjo me një mantel. Maska e personazhit Zanni është një tjetër maskë klasike. Ajo është prej lëkure, ka një ballin të ulët, vetulla të fryra dhe një hund të gjatë. Thuhet se sa me gjatë hunda e ti, aq më budalla është ai. Balli i ulët është parë gjithashtu si shenjë marrëzie. Edhe kjo mask
ka një larmi formash dhe modelesh. Po edhe festat e Halloweenit kështu organizohen me kostume, maska e me ushqime? Halloween është një kohë festimesh ose supersticioni. Ajo mendohet ta ketë origjinën në festivalin e lashtë kelt të quajtur Samhain, ku njerëzit ndiznin zjarre dhe vishnin kostume për të shmangur fantazma. Keltët, të cilët jetonin 2000 vjet më parë në zonën ku tani është Irlanda, Mbretëria e Bashkuar dhe Franca Veriore, festonin vitin e tyre të ri në 1 nëntor. Kjo ditë shënonte fundin e verës dhe fillimin e dimrit të ftohtë. Duhet thënë këtu edhe një kuriozitet tjetër. Në shekullin e 8, Papa Gregori III e caktoi datën 1 nëntor, ditë feste, për nder të gjithë shenjtorëve dhe martirëve të kishës. Po Halloweeni, qa kuptimi ka Xhaxhabeni? Keltët besonin se në natën para vitit të ri, kufiri mes botës së të gjallëve dhe të vdekurve bëhej i paqartë. Ata besonin se në 31 tetor, fantazmat e të vdekurve ktheheshin në tokë. Ata visheshin si fantazma që të mos dalloheshin nga fantazmat e tjera dhe linin ushqime në prag të dyerve që fantazmat të zbuteshin. Në vitet 1920, 1930, Halloweeni ishte bërë një fest laike. Tipari kryesor i saj tani ishte argëtimi. Ajo është parë si një ditë e veçantë për t'u argëtuar e për t'u njohur më mirë me fqinjët. Sot Amerikanët shpenzojnë rreth $6 miliard në vit, dhe ajo është bërë tashmë festa numër 2 më e rëndësishme e vitit. Edhe në këtë fest, kostumet dhe maskat janë shumë të bukura dhe të larmishme. Unë them që tani mirë, të gjejmë një kostum të çuditshëm e t'ja veshim, ku t'ja veshim? Bluit do t'ja veshim. Pa bluit mëre, Ta bëjmë karnavale fare bluit. Ja, dhe nuk pret do t'allo. Si mund duket blui me këto maska dhe me këto kostumet madhështore kështu, çuditshme. Ai si do duket? Ai është tamam te vendi vet, moj. Ai nuk do duket fare. Ai do duket fare. Ja. Ej, tokësor të vegjël. Mirë se u takuam përsëri në kuicin më të njohur për fëmijë, të cilin drejtoj unë. Ju prezantoj me Cucin, me qenë se kam shok përpiqem të gjej pyetje të vështira, por ai gjithmonë i përgjigjet me sukses. Unë jam Çuçi, që i gjej të gjitha përgjigjet. Karamaja! Tani ka ardhur momenti të na tregosh sekretin se si i arrin ti të gjesh të gjitha përgjigjet. Unë i gjej përgjigjet nga që jam me pushime dhe kam një muaj që nuk prek libër me dorë. Atëherë fëmijë, po ju them se kur jeni me pushime, bëni pushime dhe mos prekni libër me dorë. Dhe tani do t'ju prezantoj me ulën, të cilën që të gjithë e njihni. Ndërsa unë jam Ula Kalamaja, edhe më pëlqejnë historitë gazmore. Me që Ulës i pëlqejnë historitë gazmore, do të fillojmë menjëherë me pyetjet e kuicit. Një grua po drekonte në një restorant. Në pjatën e saj të supës kishte një merimangë. Thret kamarieri dhe i thot: "Përse kam një merimangë në supë?" Si i përgjigjet kamarieri gruas? Kamarieri i tha gruas: "Merimangën e kemi futur në supë që të kapi mizat." Çuçi sa e çpifur, duk do ha më supë për 2 javë tani. Me supë pa supë, përgjigja e Cucit është përgjigje e dur. E gjete. E gjete Çuçi, e gjete. Kalamaja, një duartrokitje të fuqishme për mua, se jam kampion. Këto duartrokitje janë për Cucin, ndërsa pyetja që do vi tani është për 2 konkurrentët.
Ndiqeni vëmendje. Unë jam Kanita, përshëndes shoqet e mia që më ndjekin nga Kosova. Kam zgjedhur një gjëgjës që shpresoj se nuk do ta gjeni. Plak i mënqur adhetar, një kërbardh zemërzjar. Doroj në histori Samali, ai është? Ai ishte Ismail Qemali. Të lumt Ula. Kjo është përgjigje dur. Ula, këta fëmijët më duket se e kanë kuptuar që nuk e kam shumë qef historinë dhe bëjnë pyetje nga historia. Jo, Quqi. Ata i bëjnë pyetjet nga historia, sepse kjo lëndë është shumë e rëndësishme. Dhe tani, le të dëgjojmë pyetjen e radhës. Unë quhem Rizar Dregja dhe më pëlqen shumë historia shqipërisë. Prandaj edhe doja tu drejtoja njerëzve një gjagjedhë që ka lidhje me këtë temë. Jini të vëmendshëm që ta gjeni. Me zemër e deshi Vatana, unë deshëm me Turqina dhe Sultana, në Tepelenë ndërtoj një kala me Bedena, ai ishte Ali Pash Tepelena. Ndodhi e pabesueshmja. Quci gjeti një pyetje nga historia. Libroritje për Quqin Kalamaja. E gjeta! O Quqi, ko tu trometi nga historia. Ja ku e qete një pyetje. Quci është një djalë frikacak dhe nuk e do historinë. Sot kuicin e fitoi ai. Rezultati është 2-1 për Qucin. E që sa letë është historia. Atëhere shoku, bëu gati se ka ardhur qasti të bëjmë një pyetje ne dhe ty. Po ti Blui, a ke frikë kur të drejtojmë ndonjë pyetje? Jo, nuk kam frikë. Jepi shoku, më gjej një të vështirë. Përqëndrohu Blui. Një pacient i thot doktorit, unë jam shumë i mërzitshëm. Kur flasun, shokët e mi qit i zogjumi. Çfarë ilaçi do të më japësh? Ti mendon ti, çfarë kure i dha doktori? Doktori tha, eja në mbrëmje nga shtëpia ime, se fëmijët e mi nuk i zë gjumi. Përgjigja jote është e saktë. Përgjigja ime është e saktë dhe i meritoj të gjitha broritjet. Dhe tani, me qenë se jam paksa i lodhur nga përqendrimi i tepërt, kam nevojë për një surprizë. Përshëndetje, unë jam Anabel Baliko. Sot do t'ju prezantoj një pjesë në piano, ajo quhet Divertimento. Faleminderit. Sa melodi e mrekullueshme. E di si mu duk Quqi? E si të duk? Duk si kur pranvera erdi me të vërtet. Po tani, do të ftoj edhe një shoqen time tjetër, që quhet Amalia, edhe do recitoj një vjersh. Si thua ti ta ftoj? Ta dëgjojmë. Unë jam Amalia Balika. Sot dua të recitoj një vjersh. Ishte i pushkës dhe adhetar, në shpellë Dragobis luftoi dhe su dorëzua. E dha jetën, por si burri ai ishte Bajramcur. Të lumt Amalia, na kënaqe. Edhe unë nuk kënaqa me këtë vjersh historike, po përsëri jam i lumtur që jemi me pushime dhe kemi kohë të luajmë. Dhe të kënaqemi me peta, me topa, me litar, me PlayStation. Lojrat nuk kanë asnjë të keqe, edhe mua më pëlqejnë. Më pëlqejnë e madje shumë. Ato janë edhe të larmishme mbi të gjitha. Shoku, si e ke shpikur gjithë ato lojra? Nuk i kam shpikur të gjitha vetë, më kanë ndihmuar edhe shokët. Mrekulli atëherë, kuicin po e mbyllim edhe për sot. Tani do të ikim të luajmë me lojra me shokët e Cucit. Natën e mirë të kësor të vegjël, natën e mirë dhe miru ta kofshëm.